Sim, inshallah do të shpjegojmë ç'është rukuja në vetvete, si bëhet rukuja dhe cilat janë ato hadithe të sakta që flasin mbi strukturën e rukus, që është një pjesë dhe nga shtyllat e brendshme të namazit. Pejgamberi alayhi salatu wasalam siç dihet, transmetohet te Buhariu dhe Muslimi, sa herë që donte të kalonte nga një gjendje në një gjendje tjetër, nga një strukturë në një strukturë tjetër gjatë namazit të tij, i jepte tekbir. Dhe tekbiri shoqërohej me ngritjen e duarve. Ashtu si kur transmiton po ashtu Buhariu dhe Muslimi se cili për tyre në sahihun e ti nga Abdullah ibn Omeri, që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e çelte namazin e ti me tekbir, i ngrinte durët dhe kemi sjellë nëse mbani mend dy transmetime. Njëri që është afër supëve dhe tjetri që është afër veshëve. Këto janë të dy hadithe të transmetimet të sakta. Thot ibn Omeri, të njëjtën gjë ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka rënë ruku. Në më thanë, ka thanë Allahu Akbar dhe i ka ngritë duart. E njëta gjë, mund t'i ngritësh duart afër shpatullave ose afër veshëve tuaj. Në më thanë, është e njëta gjë. Edhe bjen në ruku. Thot Allahu Akbar, mi fjallë si që i lidhëm, maron sureja, thu Allahu Akbar edhe bje në ruku. Tashi kemi një transmetim tjetër, një hadith tjetër që transmeton Imam Buhariu në Sahihun e tij, ku transmetohet se pejgamberi alayhi salatu vesselam kana yad'u kaffayhi ala rukbatayhi. Pejgamberi alayhi salatu vesselam i ka pas vënë dy duart e tij në gjunjët e tij kur binte në ruku. Këto janë hadithe të shumta faktikisht, unë mora vetëm të transmetimin e Buhariut, sepse në fillimet e namazit, në fillimet e Islamit, pejgamberi alayhi salatu vesselam siç transmeton Imam Muslimi, duart i lilte, i bashkonte këtu, edhe kjo quhet tatbik me fjalë dhe i vendoste mes këmbëve të tij. Pra nuk i vendoste te kupat e gjurve, por i vendose në mes. Atëherë kjo ka qenë në fillim, pastaj është shfuqizu kjo lloj mënyre e rukus dhe përfundimisht me fjalë si pejgamberi alayhi salatu selam, ashtu dhe sahabët që kanë qenë kohë pejgamberit alayhi salatu selam i kanë vendos duart mbi gjunjët, i kanë kap me fjalë gjunjët, përveç Abdullah ibn Mesudit, i cili ka vdek dhe është fal ashtu si kur ka qenë fal pejgamberi alayhi salatu wasalam në fillim. I kanë fol Abdullah ibn Mesudit, duke thënë shikoj pejgamberi ka ndrukë këtë çështje. Thotë jo, mua më intereson ajo që kam pa unë pejgamberin sallallahu alaihi wasalam e kam pa që ka vendos dy duart e tij në mes dy këmbëve dhe jo mi fjalë të kupët e gjurit, ashtu ka vdek. E kanë lanë qiet mi fjalë me atë lloj mënyre Abdullah ibn Mesudin dhe nuk janë shamatuar me njëri tjetrin për këtë lloj gjënash. Nuk janë zi dhe nuk e kanë akuzu dhe qortu njëri tjetrin keq siç bëhet sot me fjalë për këso lloj gjënës. Pse ai ishte bindur me atë, nuk donte mushet meja, sepse është i bindur, lën ashtu. Audhën. Atëherë, poshtë në një hadith tjetër të Imam Buhariut, thuhet që pejgamberi alayhi salatu wasalam idha raka'a amkana yadayhi min rukbatayhi. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kur binte në ruku, pra thonte Allahu Akbar, ngrinte duart dhe kur binte në ruku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam jo vetëm që i vendoste duart te kupat e gjurve, por i kapte fort ato. Do thon em kana yadayhi min rukbatayhi, e kapte mirë. Pra kur e shikoi mirë që pejgamberi alajhi sallallahu alajhi wasallam e kishte vendosur duart dhe kishte kap dy ato kupat e gjurit. Pra kjo është një lloj suneti në vetvete. Tani, po ashtu kemi një hadith tjetër që transmeton Imam Ibn Khuzaimah dhe Imam Ibn Hibbani, se cili për tyre në sahihun e ti po ashtu, që pejgamberi alihi salatu selam kane ju ferrigj e sabiahu fir rukui. Pejgamberi alihi salatu selam, gishtat e ti i ka pas hapur kur bënd të rukun. Pra janë gjithë të sunete që duen të zbatohen. Pra bind të në ruku dhe janë këtë formë dhe i hap të durat kështu. Pra e kapte dhe i hap të durat. Kjo ka qenë suneti pejgamberi sallallahu alihi wasallam në zbatimin e rukus. Tani, në të njëjtën kohë, kemi dhe transmetime të ndryshme të tjera të sakta që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur binte në ruku e mbante kurizin drejt. Mirë, po kemi një transmetim të veçantë për këtë, që transmeton Imam Ibn Majah në Sunenin e tij nga Wabisa ibn Ma'bad se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kana idha raka'a sawwa dhahrahu hatta law subba alaihi al-ma'u lastaqarra. Thot rivajeti. Pejgamberi alayhi salatu wasalam kur binte në ruku, transmetimi Ibn Majes nga Wabisa, që drejtonte kurizin e tij mas përkulis para në ruku, e mbante kurizin e tij aq drejt saqë po të hidhej në kurizin e tij uji, thot uji do të qëndronte dhe nuk do të rillte. Ky hadith faktikisht është i dobët.
Dhe ne në intereson të flasim për dopsimin e këti hadithi. Pse? Do të them në fund urtësin e kësaj. E rëndësishme, në senedin, në zinxhirin pra, e këti transmitimi është Talha ibn Zejd el Qureshi. Ky Talha ibn Zejd el Qureshi është me truk, dhe me thënë është nga transmetusit shumë të dobët, jo veç i dobët, për shumë i dobët. Pra ndaj i dhe një transmitim tjetër që ka ardhë nga Ibn Abbasi, si shtot Shekh Albani, Zoti me shërof, në librin e ti forma namazit pejgamberit alihi salatu e selam, ka se një transmitim tjetër për ta forcua, i që i dobët në vetë vetë edhe i tjetëri, mirë po ky hadith që është ka një, që është hadith munkar, hadith shumë i dobët, nuk mund të forcohet hadith shumë i dobët, është rregull. Në mustalah hadithin, do thot në njëni për jush, po Shekh Albani si ka ditë këto, nuk e hym fare meseles, i ka ditë si ka ditë. Ne po flasim që kanë thënë dietarët për këtë hadith. Ky hadith është i dobët. Ky hadith është i dobët, edhe unë po ta them shkakun e adopsimit, sepse një nga prej transmetuesve të zinxhirit është me rrugë, domethënë tepër i dobët, çka do thotë se nuk mund forcohet nëse vjen në një rrugë tjetër. Tani çfarë na intereson neve? Pse duhet se s'bën ta bëjmë të hadith dobët? Domethënë ne s'bëjmë të dobët, po qartësojmë pse është i dobët. Sepse njerëzit nuk kanë nevojë të shtrëngohen në vetvetet e tyre aq shumë sa të mundohen gjoja për të zbatuar sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe bien në ruku dhe ngrihet aty duke menuar që është drejt, jam drejt, jam drejt, duke dhënë rëndësi kësaj gjoje. Ndërkohë që ti do t'i japësh rëndësi, siç vjen në transmetime të ndryshme, madhërimi që i bëhet Allahut xhella xhelalu në ruku. E rëndësishme është që nëse e bërë rukun dhe qëndrove aty në ruku me fjalë derisa qetësohet, mi fel fiziku ytë të qëtësohet në atë gjendje, pra e ke kryu vajgjibin, atëhere mi fel kjo është më rëndësishmja në ruku, atëhere mas kësaj fillon madhërimi Allahu Gjelle Gjelalu. Ka njerës për shembull që bin edhe fillojnë ngrihin aty si me qenë statuj, sepse do në të majnë kurizin drejt, se gjoja nëse do t'i hidhët uj aty mi fjal, a i nuk do të, kjo a ditë që i dobet. Nuk zbatohet, nuk kemi pse ta zbatojmë fare një hadith i cili është i dobët dhe nuk na vërtetohet se ka vepruar pejgamberi ynë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. E rëndësishme është që siç transmeton Imam Buhariu dhe Muslimi kur pejgamberi alaihi salatu wasalam e mori atë njeriu i cili nuk dinte të falte namazin, ka marrë njerëz tjerë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mi shpjegu namazin. Në transmetimin e Buhariu dhe Muslimit kur fillon nga tekbiri e deri tek selami, kur vjen çështja e rukus i thot: "Thumma rka hatta tatma'inna raki'a." Pastaj i thot: "Shko në ruku deri sa ti të qetësohesh në atë gjendje, pra në gjendjen e rukus." Çfarë thot qetësim? Itminan. Itminan që njeriu të gjejë qetësinë e vet në këtë lloj forme. Domethënë, jo nga është në këmbë për shembull dhe thot Allahu Akbar, sami Allahu liman hamida. Kë nuk qet qetësim, sepse ti nuk je rehatu në atë gjendje. Kur ratohet njeriu? Njeriu ratohet kur bjen Allahu Akbar dhe qëndron. Edhe të tjerë të shikojnë që ky qëndroi aty. A do rri ashtu shumë apo do e maj pak edhe të çot, nuk ka shumë rëndësi. Në synin ton ai njeri qëndroi aty. Andaj dhe dietarët kanë thënë që sa është ajo caku, kufiri i kohës që duhet të qëndrojë njeriu në atë lloj forme në ruku në mënyrë që këtë kry vajibin. Disa kanë thënë për shembull të paktën thot një herë subhana rabbiyal azim. Ne e dim që thuhet, sa herë thuhet? Nuk thuhet 3 herë, do ta shpjegojmë një fjalë, është hadith i dobët ai me 3 herë. Atëherë thuhet një fjalë e rëndësishme në një hadith që transmetohet te Imam Buhariu, çfarë thot pejgamberi alayhi salatu selam, thot: "Fa'azzimu fihi rabba." Atëherë madhurojini Zotin tuaj në ruku. Në çkuptin duhet me madhuru? Do të thon, nëpërmjet këtij hadithi mjafton njeriu thot një herë subhana rabbiyal azim, aq kohë sa mori për ta thënë këtë fjalë, aq kohë mjafton që ky të jetë bërë minimumin e asaj që quhet qetësim në formën e rukus. Dhe më thanë, e ka kryva gjibin në këte. Kurse disa djetarë tjerë kanë thanë, nuk është rëndësishme të madhërosh Allahun Gjelle Gjelalu, përsa i përket që e ke kryva gjibin në formën e rukus apo jo. Mjafton njëriu të shprejet lirëshëm njëherë frymarje, e merë frymën dhe shlon, kjo do thot që deri sa arriti të marë frymën dhe të lëshoj frymën, në atë loj pozicioni kjo është qetësu. Kjo është minimumi. Atëherë më fjalë, po ta shikoni me vëmendje, po ti lidhni bashk. Njeriu thot subhana rabbiyal azim për aq kohë sa merr dhe jep frymën. Domethënë janë po ashtu, janë që të dyja njësoj pak a shumë në kohë. Kjo është domethënë pse? Sepse kur thot pejgamberi alayhi salatu wasalam thumma rka hatta tatma inna raki'a, pastaj bjerë në ruku
ka qenë pejgamberi alayhi sallallahu alaihi wasallam duke i shpjeguar shtyllat e brendshme të namazit, domethënë si vlen dhe kur nuk vlen namazi. Atëherë qetësimi i till bëhet vetëm atëherë kur njeriu e ndjen se ky po rrin. Edhe jo me fjalësisht e ka ndalu pejgamberi alayhi sallallahu wasallam siç vjen në transmetime të ndryshme an naqratil ghurab, ashtu sikur çukit me fjalësora. Sora për shembull kur do me marr ato ushqimet e veta, për shembull kokrizat edhe frutat e veta ku diun, çukit tak tak. Atëherë edhe rukuja nuk bëhet në këtë mënyrë. Allahu Akbar, semi Allahu liman hamide, siç e bëjnë disa, përndryshe namazi nuk vlen. Kjo është për sa i përket strukturës së përgjithshme të rukus.